Sashk dhe ministrit pa marveshje për pranimin e fëmijeve në shkolla dhe në qerdhe gjatë grevës, ndërsa prindërit nuk din se çfarë të bëjnë me fëmijët e tyre derisa ata janë në punë. Kryetari i Sashkut, Jakim Nedelkov, tha se prej nesër fillojnë me grevë të përgjithshme, ndërsa mësimdhënësit dhe kujdestarët e qerdheve do të jenë në një hapësirë të caktuar dhe nuk do të mbajnë mësim e as nuk do t'i pranojnë fëmijët në qerdhe. A i tha se tashmo po përballen me presione, megjithatë theksoi se greva do të zgjas derisa të arrijë zgjidhje me qeverinë për kërkesat e tyre që kanë të bëjnë me rritjen e rrogave. Do denes nemame pozitivni rezultati po odnos na nashite baranje. Štrajkot ke se odbiva so neizvršuvanje na rabotnite zadaci na rabotnoto mesto. Ili po precizno, štrajkuvačite ke bidat smesteni vo prostoriji кои што заеднички ќе ги договорат со директорите на установите и нема да ги извршуваат своите воспитно-образовни изгрижувачки дејности. Сон ќе биде во штрајк, а одговорноста во однос на извршување на минимум услови за функционирање на установата има директорот. Kryeministri Kovacevski i thirri mësimdhënësit të mos e ndërpresin procesin arsimor dhe se zgjidhje duhet të kërkohet përmes dialogut. U bëj thirje mësimdhënësve të shkollave fillore dhe të mesme që t'i vendosin në vend të parë intereset e fëmijëve dhe të kujdesen që të mos prishet procesi arsimor. Nxënësit duhet të jenë në shkolla atje ku përkasin. E drejta për grevë është e garantuar dhe unë e respektoj në të rësi. Megjithatë, dialogu social është rruga e vetme për të arritur zgjidhje të përbashkëta. Edhe nga Ministri i Arsimit njoftuan se shkollat fillore dhe të mesme do të punojnë për shkak se procesi arsimit duhet të organizohet edhe gjatë grevë. Ministri i Arsimit dhe Shkencës e njofton opinionin publik se edhe të hënën, kur është paralajmëruar greva nga ana udhëtësisë së sindikatës për arsim, shkencë dhe kulturë, shkollat fillore dhe të mesme do të vazhdojnë me punë, përkasisht do të pranojnë nxënës dhe do të organizojnë proces edukativ arsimor. Edhe Ministria për Punë dhe Politikë Sociale thotë se edhe krahas grevës ata do t'i pranojnë fëmijët në qerdhe. Ministria për Punë dhe Politikë Sociale njofton opinionin publik dhe prindërit se të gjitha institucionet parashkollore do të vazhdojnë ta kryejnë veprimtarinë e tyre me pranim dhe edukim të fëmijëve edhe në ditët e grevës së paralajmëruar. Sashku vendimin për grevë të përgjithshme e solli pasi dështua negociatat me qeverinë për harmonizimin e rrogave me rrogën minimale në nivel nacional. Sindikata kërkon që rroga minimale në të ardhmen të jetë bazë me të cilën do të shumëzohen koeficientet e kompleksitetit në arsim.